Partia Demokratike ka depozituar këtë të mërkurë në gjykatën kushtetuese një padi ku kërkon shfuqizimin tek ligji për tatimin mbi të ardhurat nenin për profesionet e lira. Padia është firmosur nga 37 deputet, kryesisht të Partisë Demokratike, teksa u janë bashkuar edhe deputet nga Partia e Lirisë, si Petrit Vasili apo Erisa Xhixho. Mes deputetëve që kanë firmosur është edhe Jorida Tabaku, një tjetër akt që tregon se ajo është më pranë grupit parlamentar të shumicës në Partinë Demokratike, të dyshes Bardhi Berisha. Madje Tabaku ka qenë ajo që është pronuncuar për mediat nga dera e gjykatës kushtetuese, e cila tha se shpreson që gjykata duhet të ngrihet në nivelin që i takon dhe të mos caktojë precedent që janë të rrezikshëm për besueshmërinë e saj. Unë shpresoj shumë që gjykata kushtetuese të ngrihet në nivelin që i takon, gjykata kushtetuese të mos caktojë precedent të cilët janë të rrezikshëm për besueshmërinë e saj dhe të jap një vendim në të mirë publike, e cila në këtë rast shkon me shtresën e mesme. I bëj thirrje edhe kujdo që do t'i bashkohet kësaj padie si pal, kushdo që është interesuar, kushdo që t'japi mendimin e vet, duke filluar nga institucioni avokatit të popullit dhe deri tek përfaqësues të tjerë, që t'i bashkohen në grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ne besojmë ke institucionet, ne besojmë ke forca që kanë institucionet, po besojmë dhe tek ligji. Deputetja ishte e shoqëruar nga kolegja saj demokrate Sorina Koti dhe Emilia Koliqi. Kjo e fundit u shpresë se me këtë ligj qeveria po godet shtresën e mesme në vend. Shteti, qeveria, në vend që këto aktivitete ti financoj dhe ti incentivoj që ato të kenë sa më shumë aktivitet në dobi të të mirës së përgjithshme, për kundrazi bën atë që i rrit taksat dhe i detyron ato të paguajnë 15-23% të ardhurave neto për një vit ushtrimor. Nuk mjaftoi vetëm fiskalizimi, i cili rënoi të gjitha bizneset në Shqipëri, por vazhdoi edhe taksa ose tatimi mbi të ardhurat dhe vetëm për një kategori. Në fakt, qeveria gjithkohën pretendon se ka biznesin me taksa zero, por në të vërtet ai nuk rënoi vetëm një pjesë të shoqërisë ose një pjesë të biznesit, për një kategori shumë të madhe të gjithë profesioneve, të gjithë shërbimeve profesionale.